Kondi moj shoqes le të mediton. Qa? Çka je tu thonë bre? Me meditu? Shko, hajde, shko. Qa ke me meditu? Ah, po bre që ulen ashtu burrat kom kryq, e kjo qashtu si kom kryq, si notë që ulen. E di. Ti puna do që si. Jo, hec s'ko nevoj. Që se nashta ki qef ti mu relaksu e me. A mu ula? Po. Faleminderit. Që të qita qëto, qetësoje po të lo vetë. Qetësoje, knaqo. Po këqyr diçka mos ka nevoj mi nimu grave. Okej. Ti po shoh që të ujë, knaqo. A po sheh? Që? Kom kryq, thash. Hajt, knaqo. Qka ka bërë më qaq aty? Që 2-3 sahat është të nejtë në kohën. Nuk e di. Qka në pytja, thumë, se kanë zonë farë se hire, qka kohe. Zoti e di. Bra! Që po ma ngusë si më shoqën kështu? Jemi të këqyrë, po që di, qka me të në ditën kështu, qka ka Ma vallojnë se kjo s'është e urtë, heq dreqe. Ama ka do me Veç fluturu, këtë qartë, krejt që do me kra. Në të rëngë si shqiponje. Shqiponja, ka do me Ja, fluturu. përse, vallojnë e mirë, është e mirë, veç. Po, valla e Sa mirë. soni, është. soni pak me të, Ja, soni. ishe është bukur dreqesh. Drezë Ishe është, ashtu, me Jo, thash. valla, mu Ama më jo, bre, e mirë, u Oj. knaq, ma bone e parës. Moj shka ka bën. Pish lironeshnat. Ah, po që Ma boni parës, o zot, Po e sa ti mirë tharën e këto çfarë bjeshkës, kushirin sa ka i paske. mirë. O.